Kryeministri i Kosovës Albin Kurti deklaroi se është i gatshëm për takimin me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në Bruxelles më 2 maj. Ai nënvizoi nevojën që marrveshja bazë me Serbin, por edhe aneksi i zbatimit të zbatohen pa vonesa dhe plotësisht. Gjithmonë jam gati për takimet e nivelit të lartë, të cilat organizohen me lehtësi apo ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Takimi i radhës do të mbahet në Bruxelles si zakonisht. Me çast duhet të diskutohet se si edhe marrveshja e Bruxellit edhe aneksi i zbatimit nga ori, që është pjesë integrale do të zbatohen pa vonesa dhe në plotni, tha kryeministri. Duke folur për zgjedhjet në katër komunat veriore, Kurti tha se fushata e egër e shantazhit dhe kërcënimit të Beogradit ndikojnë në daljen e ulët të votimeve të qytetarëve në veri. Megjithatë, Kurti u uroi fitoret kandidatëve për kryetar të komunave veriore, teksa edhe tha se e pret konsolidimin e shpejtë të institucioneve komunale atje. Emisari i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak ka thënë se në takimin e 2 maj do të shqyrtohet edhe çështja e formimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Me çast ju ka kërkuar palëve që të shkojnë në Bruxelles të përgatitur. Komiteti Ministror i Këshillit Evropës dje ka marrë vendim që t'ia përcjellë Asamblesë Parlamentare të Këshillit Evropës kërkesën për antarësimin e Kosovës në Këshillin Evropës. Këtë lajm analist amerikan dhe ligjëruesi në Universitetin John Hopkins Eduard Joseph e ka komentuar duke thënë se vota për antarësimin të Kosovës i afron serbët drejt të asociacionit të shumë kërkuar. Votimi i Këshillit Evropës nxit perspektivat për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Implementimi i tij do të bëjë të pashmangshëm antarësimin e Kosovës në Këshillin Evropës, duke u dhënë serve qasjen e gjykatën evropiane për të drejtat e njeriut, kurse liberalizimi i vizave më në fund do të mundësojë serbe lëvizje të lirë në BE, ka shkruar Joseph në Twitter. Ai gjithashtu ka kritikuar presidentin serb Aleksandar Vučić dhe diplomacin serbe për përpjekjet e pandalura që të pengojnë antarësimin e Kosovës në këtë organizatë evropiane. Beogradi do duhet ta festojë votën pronë në Këshillin Evropës dhe liberalizimin e vizave në vend që t'i sabotojë zgjedhjet në veri të Kosovës. Në fund të fundit, serbët e Kosovës janë përfituesit më të mëdhenj, ka vlerësuar profesori amerikan. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Beograd Christopher Hill tha se dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë duhet të marrë një vrull të ri. Jam i kënaqur që ata po planifikojnë të takohen më 2 maj. Është e qartë se tani është koha për të formuar asociacionin e komunave me shumicë serbe. Shpresoj që do të pasojë përparimi i plotë dhe i qëndrueshëm në dialog, tha Hill në një deklaratë për mediat pas takimit të Odës ekonomike amerikane në Serbi. Ai shtoi se prej që çështja e asociacionit të jetë në agjendën e takimit të arshëm të përfaqësuesve të Serbisë dhe Kosovës në Bruxelles. Ka arsye për këtë, së pari populli serb duhet të kuptojë se duhet të zbatohet marrëveshje ndërkombëtare, që kanë arritur njërë serios në bashkësinë ndërkombëtare. Arsye e dytë është se komuniteti serb në Kosovë duhet të kuptojë më mirë se cila është ardhmja e tyre dhe sigurisht që ta kuptojë asociacionin, shpjegoi Hill. Në pyetjen e gazetarëve nëse SBA-ja është e kënaqur me hapat e ndërmarrë nga qeveria e Kosovës për themelimin e asociacionit, Hill tha se më shumë për këtë do të dihet kur asociacioni komunave të jetë në agjendën e dialogut. E përsëris, kjo është një temë që vazhdon për 10 vjetësh dhe duhet të trajtohet dhe zbatohet, tha Hill. Marrveshja për themelimin e asociacionit është arritur më 2013-ën, në kuadër të dialogut të Brukselit. 2 vite më vonë Kosova dhe Serbia u pajtuan për marrveshjen e lidhur me parime mbi të cilat do të formohej ky asociacion. Shqipëria ka gati një të katërtën e vendit që jeton në varfëri, por njëkohësisht ka mbulim shumë të dobët me asistencë sociale të kësaj shtrese. Të dhënat krahasuese të Bankës Botërore tregojnë se pagesa e asistencës sociale në Shqipëri mbulon vetëm 20% të popullsisë që jeton në varfëri, ndër 25 vendet e Europës dhe Azisë Qendrore që u morën në krahasim. Shqipëria bashkë me Bielorusin, Maqedoninë e Veriut dhe Tadjikistanin kishin mbulim më të dobët të shtresës së varfër me asistencë sociale, një zov buxhetor që mbështet familjet në pamundësi ekonomike. Krahasimi i mbulimit të varfërve me ndihmë ekonomike është bërë për periudhën e para pandemisë, por inflacioni i lartë dhe indeksimet e ulta të pensionistëve mund të kenë përkeqësuar më tej këtë tregues, tregon Banka Botërore. Ngjarjet pas pandemisë dhe luftës në Ukrainë kanë përkeqësuar më tej të ardhurat e pensionistëve dhe të varfërve. Shumica e tyre jetojnë në varfëri për shkak të pagesave të ulta. Kriteret për të përfituar ndihmë ekonomike në të gjithë Ballkanin Perëndimor lidhen kryesisht me masa kategorike, të tilla si prania e fëmijëve në familje, statusi i varfërisë, por jo për statusin aktual të mirëqenies. Rezultati i këtij targetimi kategorik ka prodhuar financime të ulta për ndihmën sociale në të gjithë Ballkanin Perëndimor, sesa në pjesën tjetër të vendeve në zhvillim të Europës dhe Azisë Qendrore, duke i lënë njerëzit e varfër të prekshëm ndaj goditjeve. Ribalancimi i shpenzimeve sociale e orientuar nga niveli i varfërisë dhe shërbimet e lidhura me politikat e punësimit janë kriteret për të reduktuar në mënyrë efektive varfërinë dhe përmirësimin e kushteve të jetesës. Kryeministra serbe Ana Brnabić ka vazhduar të merret me ambasadën gjermane në Kosovë duke reaguar një shkrim të faqes zyrtare në Twitter të këtij misioni diplomatik. Edhe pse në atë shkrim kërkoi të zbatohej asociacioni i komunave serbe dhe ankesi i Ohrit,
Kjo nuk e ka ndaluar serbën që të reagoj duke përmendur një marrëveshje tjetër të nënshkruar para 10 vjetëve. Zyrtarët serb kohët e fundit dukës janë të obsesionuar me postimet e ambasadës gjermane në Kosovë, duke komentuar çdo shkrim të saj. Ky tweet nga ambasada gjermane në Kosovë është një provë se BE-ja nuk ishte ndërmend të zbaton të kur marrëveshjen e Brukselit, të cilët ata ndërmjetësuan dhe nënshkruan si garantues të saj. Tani 10 vjet më vonë, edhe pse Prishtina nuk ka zbatuar asnjë gërm të saj, ato është përblyer bujarisht. Askush nuk mund t'i sajonte këto gjëra, shkruan Brnabić. Në shkrimin e tij, ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Jörn Roth, ka thënë se pas liberalizimit të vizave, ky akt i Komitetit të Ministrave e ofron Kosovën edhe më afër familjes evropiane, por deri tani antarësimi i plot ka kërkuar zbatimin e marrëveshjes së ORI duke përfshirë dhe implementimin e asociacionit të... Me sa duket të trëmbur nga ndonjë bojkot eventual i marrëveshjes së Brukselit dhe ORI-t pas zhvillimeve të zgjedhjeve në komunat me shumicë serbe dhe hapjes së rrugës për antarësimin në Kije. Ambasadori amerikan në Beograd ka takuar krye diplomatin serbi Vice Dačić. Sipas mediave serbe që përcjellin komunikatën e MPJ-së Serbisë, Dačić ka deklaruar gjatë takimit se Serbia është e përkushtuar për dialog politik, si dhe për forcimin e marrëdhënieve ekonomike dypalëshe me SBA-t, por është e interesuar dhe për bashkëpunim në të gjitha fushat e tjera ku ka potencial dhe nuk është frytzuar në mënyra adekuate. Siç njoftohej, ai ka theksuar përkushtimin e Serbisë për zhvillimin e bashkëpunimit rajonal, duke shtuar se ruajtja e paqes dhe stabiliteti mbetën një nga prioritetet kryesore. Hill dhe Dačić u pajtuan se vazhdimi i dialogut me Kosovën është mënyra e vetme që do të sjellë rezultate konkrete, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Jashtme serbe. Ministri për Komunitetet dhe Kthim Nenad Rašić ka thënë se është i kënaqur që zgjedhjet e 23 prillit në 4 komuna në veri të vendit kaluan pa incidente. Në një prononcim për mediat, ai tha se këto zgjedhje janë legale, ndërkohë që theksoi se procesi ka kaluar pa incidente. Ndoshta mund të thoni se nuk ka legitimitet, por ka legalitet. Legaliteti në këtë rast është arritur, e legitimiteti gjithmonë do të jetë sfidë, tha Rašić. Sipas rezultateve preliminare të KQZ-s, në Leposavić ka fituar kandidati nga Lëvizja Vendvendosje me 100 vota. Në Zubin Patok fituesi është nga Partia Demokratike e Kosovës me 196 vota. Në Zveçan nga Partia Demokratike e Kosovës me 114 vota, kurse në Mitrovicë të Veriut fituesi është nga Lëvizja Vendvendosje me 519 vota. Dušan Janjić, themelues i forumit për marrëdhëniet etnike në Beograd, ka folur rreth zgjedhjeve të së dielës në veri të Kosovës. Sipas mediave në gjuhën serbe, Janjić ka thënë se kur është fjala për Kosovën, nuk kanë zgjidhje tjetër veçse të vazhdojnë, gjerësisht të tentojnë të vendosin administratën e kryetarëve të rinj, gjë që sipas tij do të jetë jashtëzakonisht e vështirë, sepse administrata nuk është vetëm një person. Dhe nuk ka dyshim se vakumi institucional do të thellohet, edhe pse Albin Kurti sapo i organizoi zgjedhjet që gjëja të mos ketë vakum institucional, vlerësoi Janjić. Ai gjithashtu ka thënë se në veri të Kosovës nuk ka fitues të zgjedhjeve, sepse tani po fillon një fazë e re e kushtëzimit të vazhdimit të dialogut dhe tensioneve. Sipas Janjić, e gjitha kjo po shkon në favor të Putinit. Mund të them vetëm në mënyrë cinike se deklaratat e BE-s në këtë moment e kanë ndihmuar Rusin aq shumë sa Putini është shumë i kënaqur sepse i kanë hapur një front të mundshëm. Së pari për diskreditimin ndërkombëtar të perëndimit si jo demokratik dhe së dyti si një mundësi efektive për të ndërhyrë në këtë situatë, ka thënë ndër të tjera Janjić. Drejtori i ashtuquajturës zyrë për Kosovën, Petar Petković, ka degraduar me gjuhën e tij destruktive në raport me Kosovën. Teksa komentonte zgjedhjet në veriun e Kosovës, Petković ka deklaruar për kryeministrin e Kosovës Albin Kurti se donte t'i detyronte serbët të votonin në kontejner. Por serbët e dërguan Kurti në kontejner, është shfrenuar Petković. Sipas tij, tashmë komunat veriore me shumicë serbe do të qeverisen nga shqiptarët. Zgjedhje treguan realitetin e ri që po shfaqet dhe se serbët kanë theksuar se nuk do të ketë normalizim të marrëdhënieve dhe progres derisa të formohet asociacioni komunave me shumicë serbe, ka thënë Petković. Ministra e Punëve të Jashtme Donika Gërvalla e ka konsideruar hap historik vendimin e Komitetit Ministror të Këshillit të Evropës për të proceduar me aplikimin e Kosovës në Asamblenë Parlamentare. Ajo tha se vendimi mund të jetë ndoshta hapi më i rëndësishëm pas shpalljes së pavarësisë. Gërvalla gjithashtu falenderoi veçanërisht Shtetet e Bashkuara dhe tha se përsëri dëshmuan të jenë aleati më i rëndësishëm i Republikës së Kosovës. Dje Komuniteti Ministror i Këshillit të Evropës, i cili përfaqëson 46 shtete anëtare në një mbledhje të jashtëzakonshme, me më shumë se 2/3 të votave mori vendim që t'ia përcjell Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës kërkesën për antarësim të Republikës së Kosovës.
Për këtë të fundit, me vendim përmbyllet një etapë rëndësishme drejt antarësimit të plot në këtë organizëm. Pas kësaj, Asambleja Parlamentare do të diskutojë dhe votojë në një takim të radhës për një raport të cilin do ta përgatisë vetë. Raporti mund të shqyrtohet në qershor ose tetor. Marrëveshja bazë për normalizim të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, iniciuar fillimisht si nisë franko-gjermane, është akt turpërimi për Serbinë, ka thënë presidenti serb Boris Tadić në një intervistë për Fonet, ku pati shumë shka për të thënë për marrëveshjen nga perspektiva e tij. Marrëveshja në tërësinë e saj ai e sheh si të hartuar nga realiteti i ri imponuar perëndimor që njeh pavarësinë e shtetit Kosovës. Serbisë me këtë marrëveshje kërkohet të qëndrojë heshtur që Kosova të bëhet krejtësisht e pavarur, pa njëje formale të Beogradit, ka thënë Tadić. Duke folur për asociacionin me komunave të banuara me shumicë serbe, të cilën presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić trumbeton si arritjen më të madhe të tij, Tadić tha se një gjë e tillë nuk do të jetë çati institucionale ku serbët do të mund të jetojnë sovranisht, sepse shqiptarët nuk bëjnë një kompromis të tillë. Në dinisë e marrëveshje ishte merr ose lëre dhe se palët nuk kanë pasur shans të refuzojnë atë, Tadić deklaroi se vetiu do të kishte kërkuar ndryshime në të, një siç kërkonte edhe Vučić në fillim. Por ato komente ja hëngri Macia, shtoi ish presidenti serb. Tani Vučić ka vetëm një mundësi të afrojë opinionin publik me atë se sa shumë është arritur në favor të Serbisë, duke marrë një blueprint ose dizajn bazik për asociacionin e komunave serbe, të cilës do t'i jepin disa pushtet ekzekutive, por jo të atilla që do të sigurojnë mbijetesën afatgjate mbi popullin serb në Kosovë, ka thënë Boris Tadić. Serbia po humbet shumë më shumë kurse Vučić po bëhet gjithnjë më i fort, deklaroi ish presidenti serb Boris Tadić. Ish-ministri i jashtëm i Kosovës Petri Selimi ka kushtuar vëmendje të veçantë konferencës për shtyp të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, ku identifikoi një sër deklarime shërmisore dhe kërcënuese ndaj Kosovës. Selimi dha disa fragmente të kësaj gjuhë agresive të presidentit serb. Bazuar në fjalët e Vučić, mendoj se marrëveshja e Orit ka vdekur. Kurrë s'kan pranuar asnjë marrëveshje, thjesht kan pranuar një koncept dhe gatishmërinë për të zbatuar marrëveshjet deri në një kofi të caktuar, përktheu Petri Selimi fjalët e Vučić. Sipas tij, Vučić gjithashtu tradhtoi hapta zi marrëveshjen e Orit teksa ka deklaruar. Do të votojmë kundër të ashtu quajtur Kosovë në Këshillin e Evropës. Mos na mashtroni dhe gënjeni më. Ky është mesazhi i vetëm ndaj atyre që na vijnë nga bota dhe Evropa. Sipas Selimit, Vučić ka vazhduar gjithashtu edhe me kërcënime teksa edhe citoi disa nga deklarimet e tij. Kam frikë një krizë më e thellë vitin tjetër, faji është i atyre që kurrë s'deshën ta dëgjojnë Beogradin. Mos provoni të na mashtroni. Mjaft më me mashtrime ndaj serbëve dhe serbisë dhe na dëgjoni çfarë po ju themi. Në të kundër do të bëhet edhe më vështirë për të gjithë ne, ka deklaruar Vučić duke u shprehur. Asnjë okupim nuk ka përfunduar asnjëherë mirë, një deklaratë të paktën në duke si një thirrje për luftë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se gjatë zgjedhjeve të jashtëzakonshme lokale të mbajtura më 23 prill në katër komunat në veri të Kosovës kanë ndodhur ndryshime tektonike. Populli serb tregoi se kërkon një qasje krejtësisht të ndryshme, para së gjithash nga bashkësia ndërkombëtare dhe para së gjithash po i referohen fuqive perëndimore, tha presidenti serb. Ai tha po ashtu se zgjedhjet paraqesin dështim të regjimit kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Zgjedhjet ishin dështimi Kurtit dhe i Quintit, deklaroi Vučić, duke ju referuar grupit të shteteve ku bëjnë pjesë Shtetet e Bashkuara, Britania e Madhe, Gjermania, Franca dhe Italia. Dhe serbet theksuan dhe nënvizuan se nuk ka normalizim të marrëdhënieve pa formimin e asociacionit të komunave të banuara me shumicë prej tyre, ka thënë drejtori i ashtu quajtur zyre për Kosovën Petar Petković. Duke folur në televizion publik serb rreth zgjedhjeve në katër komunat veriore të Kosovës, të cilat i quajti me karakter antidemokratik, fakti se vetëm 13 serb dolën në vend votime, që kontinjerët qenë të zbrazët, që kutitë e votimit ishin të zbrazëta, tregon më së miri se kjo është disfat dhe disfat për kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin. Komuniteti ndërkombëtar si dhe ishtë themeli unitetit serb, ku treguan përgjithshmëri të plot dhe Elan Albin Kurti ta bëjnë punën e tij të piset, ka thënë Petar Petković. Ai pati gjithashtu kritika të mëdha dhe ndaj një pjesë të komunitetit ndërkombëtar për Kasish Shebaan që njohën rezultatin zgjedhor me 1.500 votues. Përveç kësaj ai pretendon se jo vetëm serbët bojkotuan këtë zgjedhje, por edhe një pjesë e votuesve shqiptar. Ku shihni rezultatet, do ta shihni se po i krahasoni në vitin 2021, votuan më pak se rreth 500 shqiptarë, do të thotë se jo vetëm serbët bojkotuan zgjedhjet, por edhe shqiptarët. Fakti që lista serbe nuk mori pjesë në këtë zgjedhje dhe thirrjet e kësaj partie për bojkot bën që serbët e Veriut të mos i përgjigjen pothuajse fare këtij procesi zgjedhor. Madje njëri nga liderët e këtij subjekti politik, por më të kaluar shumë të dyshimt Milan Rajdočić, tha në një deklaratë me ton kërcënues, ai tha se populli serb nuk do ta lejojë në asnjë mënyrë të udhëhiqen nga shqiptarët. Deklarata të ngjashme me reagimet e ashpra kundër zgjedhjeve që Kosova organizoi në veri ka pasur shumë gjatë ditës së djeshme.
Ambasadori i Francës në Kosovë, Olivier Guerot, përmes një shkrimi në rrjetet sociale ka theksuar se këto zgjedhje nuk kontribuojnë në zgjidhje politike, kjo për faktin e pjesëmarrjes së uleve të qytetarëve. Presidenti serb Aleksandar Vučić tha se në veri të Kosovës u zhvillua një kryengritje politike paqësore e popullit serb, i cili nuk do të tolerojë të zgjedhje të imponuar ekskluzivisht mizorin, keqtrajtimin dhe pushkatimin, vetëm për të marrë lëvdata nga Brukseli apo Washingtoni. Kam frikë se shumë nuk e kanë kuptuar, fatkeqësisht kam frikë se disa nuk kanë kuptuar asgjë, tha Vučić në konferencën për shtyp. Ajo që ndodhi atje është shumë më tepër se dështimi i kurtit. Populli serb tregoi se po kërkon një qasje krejtësisht të ndryshme, para së gjithash nga bashkësia ndërkombëtare. E kanë fjalën për fuqitë perëndimore, ata kërkojnë respekt më të madh dhe dialog të vërtet. Jo imponim të zgjedhjes teksoj Vučić, marrim letra të imponuara që janë gjithmonë në favor të Prishtinës dhe kur u themi se diçka po ndodh në Kosovë, ata thonë se është marrëzi e Vučićit, u shpreh presidenti serb. Rada Trajković, këshilltarja e ministrit për komunitet dhe kthim Rashić, ka treguar se pse i kërkuari nga policia e Kosovës Milan Radojić ka bërë thirrje për të bojkotuar zgjedhjet lokale në komunat veriore. Përmes një reagimi në Twitter të hënën, Trajković ka thënë se me këtë është forcuar argumenti se serbët e detyruan të mos dilin në votime. Jo rastësisht ka qenë Radu, siç ai që ka bërë thirrje për bojkotimin e zgjedhjeve në emër të listës serbe. Kjo është bërë qëllimisht për të forcuar argumentin se serbët janë detyruar të bojkotonin prej personit militantëve vendas. Arsyet legjitime të bojkotit u lanë hije dhe motivet e sinqerta të serbëve. Vendas u shfaqën edhe një herë ka thënë ajo. Trajković ka thënë po ashtu se edhe Kosova ka bërë mirë që nuk i ka organizuar zgjedhjet në përshkolla. Dhe në detin e historisë, institucionet e Kosovës duhet të njihen, korreksia në organizimin e zgjedhjeve, kontenjerët e votimit mund të mos jenë estetikisht të këndshëm, por parandaluan konfliktet. Prishtina vendosi me të drejtë mos provokojë duke hyrë në shkolla, të cilat janë gjithashtu simboli i identitetit kulturor të komunitetit serb, ka thënë këshilltarja serbe, por ajo ka paralajmëruar se kryetarët e komunave do të përballen me presion të madh. Kryetarët e rinj do të jenë në presion të madh mes komuniteteve që do të jenë profesional në punën e tyre dhe të vazhdojnë punën për decentralizimin dhe formimin e asociacionit. Ata nuk do të mund të bojkotojnë proceset apo të marrin vendime drastike dhe kjo mjafton për momentin, ka thënë Trajković, e cila gjithashtu ka shtuar se bojkoti i listës serbe nuk do të ketë efekt, për shkak se kanë marrë pjesë në 7 palëzgjedhje. Pse gjatë gjithë kësaj kohe lista serbe nuk e zgjidh problemet, por vetëm promovon forcimin e pavarësisë së brendshme të Kosovës, është e qartë se ato procese nuk kishin problem për ta. Por kurti ishte problemi i tyre, ka thënë ajo. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se gjatë zgjedhjeve të jashtëzakonshme lokale të mbajtura më 23 prill në 4 komunat në veri të Kosovës kanë ndodhur ndryshime tektonike. Populli serb tregoi se kërkon një qasje krejtësisht të ndryshme, para së gjithash nga bashkësia ndërkombëtare dhe para së gjithash po i referohen fuqive perëndimore, tha presidenti serb. A i tha po ashtu se zgjedhjet paraqesin dështim të regjimit kryeministrit Kosovës Albin Kurti. Zgjedhjet ishin dështimi Kurtit dhe i Quintit, deklaroi Vučić, duke ju referuar grupit të shteteve ku bëjnë pjesë Shtetet e Bashkuara, Britania e Madhe, Gjermania, Franca dhe Italia.